Në Tiranë, organizata Transparency International i bëri thirrje prokurorisë që të reagojë kundër korrupsionit. Një zëdhënëse e kësaj organizate tha se disa çështje gjyqësore për korrupsion po vënë në pikpyetje punën e organeve të drejtësisë dhe seriozitetin e angazhimit të tyre për të zbardhur të vërtetën. Korrespondenti i Zyrit Amerikës, Iliriana Golli, njofton nga Tirana. Organizata Transparency International u bëri sot thirrje organeve shqiptare të drejtësisë që të hetojnë akuzat për korrupsion të publikuara ndaj zyrtarëve të lartë shtetëror, duke kërkuar një rol më aktiv të prokurorisë në zbardhjen e këtyre çështjeve. Organizata e njohur ndërkombëtare publikoi sot një deklaratë ku theksohet se deri tani mbizotron praktika jo aktive e hetimit vetëm mbi kallëzime të drejtpërdrejta, ndërsa prokuroria vetë ka nisur vetëm 1% hetime kryesisht me nismën e saj. Transparency International Albania ndan mendimin me Komisionin Europian mbi hetimin e korrupsionit nga prokuroria shqiptare bazuar këo në kapacitetet e veta. Ruajtja e integritetit dhe sovranitetit të organit të akuzës në kryerjen e veprimeve hetimore e procedimeve penale, duke bërë thirrje për më shumë kurajo dhe respektim të detyrimeve ligjore. Deri më tani, mbizotëron praktika pasive e hetimit vetëm mbi kallëzime të drejtpërdrejta, ku sipas statistikave të fundvitit, organi i akuzës heton kryesisht me nismën e vet vetëm 1% të çështjeve. Një përfaqësuese e Transparency International në Tiranë, Inesa Hila, tha se një seri çështje hetimore për korrupsion kanë eklipsuar sistemin shqiptar të drejtësisë, disa pa u përfunduar ende dhe disa të tjera pa u nisur ende. Ajo kujtoi se rekomandimet e Komisionit Evropian për Shqipërinë para se të marrë statusin e vendit kandidat janë publikuar qysh në muajin nëntor, duke u bërë thirrje partive që të gjejnë zgjidhje dhe të japin fund krizës së të zgjatur politike dhe realizimin pa humbur kohë të 12 rekomandimeve të Komisionit Evropian. Një pjesë e rekomandimeve të Komisionit Evropian lidhen në mënyrë të drejtë për drejt, me nevojën e dialogut konstruktiv me spalve dhe me ndërmarjen e hapave të shpejt për modifikimin e kodit zgjedhor në linjë me rekomandimet e OSBE-ODIR për zgjedhjet, funksionimin normal të disa institucioneve, nevojën e gjyqësorit të pavarur e efikas dhe heqjen e pengesave për imunitet në veçanti për gjyqtar, ministra e deputet. Transparency International u bëri thirrje presidentit, parlamentit dhe qeverisë që të ndryshojnë kushtetutën për të hequr imunitetin si një privilegj për deputetët, ministra dhe gjykatësit në mënyrë që t'i hapet rruga drejtësisë në luftën kundër korrupsionit. Kjo organizatë deklaron se angazhimet dhe betimet retorike në këtë pikë janë të pamjaftueshme për të hetuar zyrtarët e korruptuar. Po ashtu një fush tjetër antikorrupsionit dhe kapjes së shtetit është edhe zbardhja e financimeve të forcave politike, ku sipas kësaj organizate u duhet dhënë fund financimit të palishëm të partive në fushata zgjedhore. Sipas Transparency International Albania, prokuroria duhet kryer hetime të shpejta dhe të pavarura. Një ditë më parë edhe Këshilli i Lartë i Drejtësisë shpreh shqetësim për zvaritjet e disa proceseve gjyqësore, për të cilat opinioni publik është i vëmendshëm, si çështja e Gërdecit. Sipas inspektorëve të Këshillit të Lartë të Drejtësisë, është e patolerueshme që vetë gjyqtarët, prokurorët dhe avokatët që shtyjnë seancat gjyqësore pafund, duke skaduar afatet e paraburgimit të 29 të pandehurve që dyshohet se janë shkaktar të 26 vrarjeve në shpërthimin e Gërdecit, duke rrezikuar kështu lirimin pa gjykuar të arrestuarve. Për Zërin e Amerikës, Iliriana Golli, Tiranë.